Përshëndetje, miqtë të mi. Mirë se vini në emisionin Folshlir me mua Buqe Paçaradën. Sot në lidhje të drejtë për drejtë, prej shtëpisë tem të shtëpia e Arjetës, do të thonë, jemi në një bisedë lirshëm me Arjeta Gracin. Se prezentova si mike imja, por do të thonë e një femi, po thuj se gjithë shqiptarët me zveti për një kohë. Mirë se vjen, Arjeta në emisionin Folshlir. Falënderit për ftesë. Mirë se gjej. Qysh po kalon në këtë kohë të pandemisë? Kemi fillu gradualisht mu adaptu me këto kushte të reja. Banesa o shëndru në yoga studio, design center, fakultet, banking, shkollë fillore, kështu që i kemi një 4-5 sektore njëjtë në kohë të punu, të mundu me vazhdu jetën, soma normal që mundemi. Përveç profesionit, do më thonë, e profesioni pari shpisë është gatimi, sigurisht, pastrimi. Gjithsesi. Amvisnia. Atë kujtohet amvisnia, kur kemi mësu në shkollë fillore? Po, ka qenë një lanë që hisëm ka interesu, po është da është të obli. E ta së në tri pun, pe i majnë men ato sirimet e profesorave tonë. Ashtë kur gjo nuk është e kotë. Absolut. Qka do që folë e lena? Ashtë kush kish besu që mas 30 viteve hynë puna jo? Dhe pëse ne jetë të diku me si njerë s'kim qare pa i bo ato gjanët e përdiqme. Bashë që po thush, bashë që po thush. Qysh po të shko në puna me yoga? Po shkon mirë, po vrejt që ka interesim të madhë, sigurisht që po ju ndihmon njerëzve, kështu që une kom fillu me pas ma te për pun yoga prej se jemi mbyllë në përshpia. Arjeta, ti ke fillu shumë herët, sigurisht me praktiku jogën. Po. Sa i duhet një personi që do më dhe nuk ka bëndë është akur ushtrime të mbaja përveç se vrapimit ose hecjes për me fillu me bo jogën? Po joga në realitet mundet mu praktiku edhe kur vrapon. Do më thonë me bo joga është me u lidhë komplet me qka jetë i bo. Do më thonë me trup edhe me mendje, për që ato yoga është pak ma e fështirë, se si me thonë vish me dalë me vrapu, ose me shku në gjim, se në yoga duhesh edhe me qenë prezente. Yoga, nëse je fillestar, yoga është nuk ka sens, ose doket që nuk ka sens, edhe doket që është shumë shtirë, edhe doket e pa mundshme. E ajo është vetëm reflektim i njerit edhe qysh njerit ndihet në realitetën jetë. Edhe nëse jep kohë ti me eksploru edhe bohesh kureshtare, atëhere gjithë shka fillon me pas ma ti për sens. Dhe me thonë, në fillim, ka me qenë pakës, së pëdia, jo shumë pështirë, jo nuk po mujme marë fryrë, jo së po mujme i prej gishtat, po në realitet, me kohë, kur ti vetëm fillon me e kuptu që ka po ndodhë, ti edhe me kohë edhe fillon më shliru, edhe me kohë fillon me kuptu që në realitet, aspekti fizik i jogës është si ajo vjen vetëm kur fillon ti me kuptu ma mirë. Së pëdish me sfegu ma kjartë në shqepë. Unë muj me thonë që kom ushtru për para, kom qenë një person që kom ushtru në shta për shëndetin të në fizik. Mirë po, e kom pason, joga nuk e kom ushtru për para, edhe në momentin që kom fillu me ty, kom ra kontakt, me provu mas pari se qka është,
Mun ka pëlqy shumë mënyra e, do me thënë, se te qysh ke folë që une me endegju trupin tem për zgjatjet që më kështimi bo gjatë qasaj sesioni që kemi pas bashkë. Normal që më ka dhim të kitë trupit në esërmë, mirë po ndjej shumë e mirë se ato zgjatje mu ka nduk që trupi mu ka drejtu, a kuptanë, më ka ndimu ndështë ma shumë mentalisht si sa fizikisht, se di që muj me pas trupin ta, nas levizje tua me një sesion, po e ka dhon një ndjenja shumë të mirë mentale, më ka liru mënyra e ushtrimeve për një orë që kemi qenë bashkë. Po, ajo është, do me thonë, efekti tjetër i jogës është që fizikisht fillon edhe mundima e mirë. Njëherë dhem gjithkund se një yoga ti mundohesh me e përdor se cilën pjesë trupit tate. Kur thëmë se cilën pjesë, ajo është edhe mendore edhe muskojt. Për që ato dhem në përvendet që ndështa kur s'ki ditas që i ki. Une e kuptoj ato shumë mirë, se dhe une kom qenë dikur nat pozit. Kështu që efekti i jogës është shumë i mirë edhe fillon gradualisht se cili se nëndën vetin. është shumë interesant. Në jetën e përditshme, du më thonë, qysh ke fillua me bo jogën? A ka qenë diçka që t'ka propozu dikush, a ke pas në të shtandë një idol që t'ka shty ti me bo, apo ka qenë diçka që t'ka fizikisht ose përshka shëndetit është dashtë me bo? Unë e kom fillu me bo yoga kur e kom studiu dizajnin e kapelave në Londër. Ka qenë si pjesë e kursit, kemi mujtë me bo qka dojmë, ka qenë një ekstra me marë. Edhe unë edhe një shoki jemi kroat, vendosëm me shku një yoga se asë zdishim qka është. Edhe në dishysh ke hajtë të provojmë. Si gjithmonë, unë jam njeri shumë kureshtar. Edhe që ashtu kemi provu, edhe kom pa që nuk o ka sendi leht, kom fillu me mendu pse dikush po lëviz shumë a leht se dikush tjetër, që ka po i pengon për me lëviz që ashtu, a është krejt fizike. Do me thonë, unë edhe fort aspektin spiritual tjogës asë nuk e kom kuptu, asë kom pas lidhje. Bas disa viteve kom pas një aksident me automobil këtu në Londër edhe kom qene pa levizshme një dy javë, dika 12 ditë, po. Edhe kom shkume vizitu një osteopath, edhe ajmë ka propozu me bo yoga, edhe unë e kom thonë, unë kom bo yoga për para, po unë s'me bo yoga me dhim të trupit, edhe ajmë a ka bo që fillon gradualisht efektin me pa në veti. Do me thonë, une që ka pas na pas nevoj njëtën teme, është me qenë ma tepër prezente. Jo vetëm fizikisht, po edhe psikikisht prezente. Do me thonë, une atë aksidente kom pas pëse une nuk kom qenë prezente në atë moment në kjerin temë. Apo më kuptan, është që ashtu ka fillu. Edhe në mendë se kom pasë me dhonë mësem kur, asë se kom ditë që e kom në mu me dhonë mësem, edhe thjesht teacher training e kom bo vetëm prikoreshtis për me mësu ma tepër, se vjen koha në yoga practice kur te mbrin me një nivel që ti thush, okej, qka tash? Edhe që aty kom fillu edhe e kom bo teacher training, e kom bo 3 teacher trainings, do me thone kom bajagi orë të praktikume, edhe kur kom dhonë, mësimin e parë që e kom dhonë në punë për arkitektat dhe dizajnerat ku punoj, edhe aty e kom po që une në realitet jo që po mu isha, po edhe une diçka po mësoj për dikuj tjetër, edhe une po mësoj të dhonë mësem. Më thune ka një efekt simbiotik, ti mësoj për me, une mësoj për teje, ti mjep mu diçka, une t'jep i ty diçka, që
është një filozofi, një jetë që mu shumë më pëlqen, se une kur nuk besoj që dikush është mai miri, apo mai menshmi, apo mai bukri, apo mai... Apo më kuptan, dhe më thënë, që aty ka qenë yoga për mu momenti kur une kom thonë, aha, okej, okay, kjo ka një farë sensi, se ti njëtën tonë dhe gjithmonë dushme mësu, njëtën tonë dhe gjithmonë dushme qenë kureshtare, njëtën tonë dhe kur s'ki me pasë rahat, gjithmonë dushme, apo më kuptan, të me thonë është, yoga në një farë mënyre mund ka për mbush, si dizajnere, si non, si shoqe, si gru, si motër, si gjithçka, të me thonë, në gjitho aspekt jetës të. Është njëjnë shumë e mirë kur knatësia është e dy anshme, dhe me thonë edhe atyne që ti ke mësu edhe tip që mësam për i tyne. Tregom, yoga është vetëm në përgjithsi, dhe me thonë për shumë për ti pacione që zdinë shumë për jogën, vetëm se e di se është e mirë shumë për zgjatje. Sa llojet jogave ka? A është vetëm njënë general, apo ka dhe degët sajnë atë ndryshme? Yoga si yog është vetëm një, thiret hatha yoga, dhe me thonë ajo është original yoga, edhe yoga kur është praktiku para shumë mjë vjetë, jo mi, është një vjetë, po më doke, gati një mjë vjetë i ka që praktikohet, është praktiku për njëjtat arsye që praktikohet sot, njerës të kanë besu që dojnë me jetu ma, një kohë ma gjatë, edhe për ato kam pas nevoj me bo aktivitete fizike, edhe njëjtën kohë, yoga ta pregadit trupin për ti me pas kohë, me kalu pa kohë me vetë vetin, do me thonë me meditu. Yoga moderne, ki për shembul Iyengar yoga që funksionon në alignment, që thonë, do me thonë ti nuk mundesh me bo pozën tjetër, pa e kry një pozë për para, pa e bo super. Tona e ki ashtanga yoga që është yoga ma atletike, ki yin yoga që punon me sistem nervor, do me thonë e mban pozën një kohë shumë gjatë, diri sa ti emocionalisht e lëshëm pi trupit atë që pëta mban ty trupin. Plot ka yoga, dhe yoga si yoga për me mbri atë farë samadhi, atë qëtësin në kry, ka i ka dekë të veta, dhe nën dekë të veta, ka shumë. Do me thonë, nuk është vetëm aspekti fizik i yogës që duhet më mësu, po është filozofia, është spiritualiteti, është qysh më bojë mirë, është qysh... Qysh, oh, ka shumë, kjo është, këtu mundemi me folë për ditë, me ditë tana. Po, sa, do me thënë ty, kjo loj praktike të ndihmonë në shta në koncentrimin, në punë, në gjithë shka, sigurisht në gjengjen tëne të mirë shpirtnore. Shumë për pëlqen arjeta, ta shumë e jom studiente a jo të pita. Se në qojë heqë, asfarë të kom në vojë, në këtë kohë të pandemisë, kam fillu, dhe me thënë edhe flokë ma ka ndru. Në pojë me që të se që shumica e shikuzve tonë e kam praktiku premjen e flokëve. Jo profesionale, po diçka përbojmë. Vash, vash. Cina të pyshtin të më thonë në profesionin të në, ti e dizajnë, po unë majnë menë para shumë viteve, këmë të thonë i diqka nështë që s'ka thonë kërkosh për shumë vjetë, ti ke qenë pjesmarse në Miss Kosova 1900 Miss Kosova që ka ndodhë, kujtohet? O, zotë buqe! Shumë ka herë, ajajaj, ajo ka qenë Miss Kosova për Jugoslavi. Po, po. Dhe me thonë, ka qenë hera e parë kur vajzat shqiptare kanë marë në realitet pjesë, ku motra jote a për dita paqarada edhe ka fitu vendin e parë. Ajo ka qenë një eksperiencë shumë interesant për mu, une i kom pasë vetëm 17 vjetë.
Wow! Po, aty ka të regu, dhe më thënë, qysh atëherë a i guzimi, se në atë ko, nuk ka shqiptarët, nuk e mbaracit në bikine, apo nuk kanë shku me qenë pjesë e aty në sfilatave, ka qenë dhe në hira parë. Pre aty e di që, dhe më thënë, tash e kuptojmë që je, me dhe tjetë kure shta dhe you go for it. Qka I do. Provo. I do. Wow. Reflekton me bukurinë tënde, edhe gjithashtu kur the se i ki qef me i knaqe dhe tjertë edhe vetën. O, ti e kom pas një dhurat dikush që ka bërë prej teje, ma ka pru mu një kapel ku kam shku me një prej manifestimeve në Britani. Edhe në dhash, që shkri designer, adina të kapel? Po, po. Është një unë ata shqiptare ku e një në arjeta grafë, si unë, Kaldo pa qëpar diri të ajo, look at this, sa të bukra janë. Po, kjo, kur eshtja për kapela, ka qenë gjithmonë në mu, se mami jam e kam bajt kapela. Edhe në realitet mu, atëherë, mami kur mbaj ke kapela, i thisha, mam, vish ti po mban kapela, heket kapel. Adin, e kësha një farë, edhe mbi kembare, po edhe mpëlqej ke që kish një farë vullneti, mi mbajt këto kapila, dhe pse kërkush nuk mbajt ke kapila më pej. Shkollën e kom kry në 1996 në Kensington and Chelsea, edhe me to jo marë një 6 vjetë, regullisht kom punu për disa dizajneret të njoftuna në industri të shëshirave, në millinery. Kom punu pak për Vivienne Westwood, për Basha Zharzhitska, për ka pas që shtë do dizajnere që kom punu. Edhe kom po që sa ljarë jemi ne prej ati dizajni. Do me thonë, edhe pëso është sëndi bukur, njërës të mbajnë, kanë qef me mbajtë, këtu bëhet për krikit e shka, për krikir arsye. Mirë po, ajo ka qenë vetëm si stepping stone, si hopi par i jemi në dizajn. Une dizajnin që të kom dasht, besoj që jëmë kreative, kështu, tamon kom kreativitetën veti, kom qef me provu sende, kom qef me mbaru sende, si tom vetës necessarily designer, po qashtu ja ka njësë. Edhe janë shumë të bukra, me vërtit janë shumë të bukra, të aty ku ti banë, janë të veçanta, se janë është kreativitet të ytë, më thë mendimi ytë, nuk është diçka që i shëhë gjdo ditë, ose dikon. Si ka ardhër i të ajo që ke hyrë në interior design? Interior design ka qenë paka shumë si, ka qenë në një farë mënyre, së po ditë shve sfjegu, kom qenë single parent, edhe me kapela e kom pas pak si shumë fështirë mu marë, vajza e vogël, hapsina e vogël me punu, edhe vendosa me studiu arkitekturën. Mirë po arkitektura ke 7 vjetë, edhe për ato e shkova mbrapa në interior design. Qashtu ja ka njësë, do me thonë, dash një jeme për design, dash një jeme për estetik, dash një jeme për arkitektur, dhe qysh u kombinu krejt, u lidhen krejt edhe qashtu filova mu marrë me interior design. A je e kënaqën në punën tane tash? Apo, jo me kënaqën, nuk e shë vetën si një njëri që mui me bo vetëm një sende njëtë, po mdo këtë që ajo ka qenë problemi e ma i madhë gjithmonë. Adin, unë së mui nuk mui mi thonë vetit jom që si, ose jom që si, ose jom që si, se unë e besojnë që ato që njëri gjithmonë, nëse do mu bo ma i mirë duhet me pas shumë interesime, shumë dëshira, nuk mund është vetëm mundalë dhe me thonë, this is it, this is me. E bona.
Po, une diqysh po tham që ajo yoga mund ka ndihmu me që ato shumë, se e kom pranu vetë vetën si një njeri që nuk më rahatu. Full stop. Dhe më të ta ka kështu stabiliteti në gjendjen shpirtnore tanën, që ti me mujtë me praktiku edhe mi marë, edhe më thonë, gjitha degë, kureshqës që i merë me i provu, dali në një mënyrë të mirë. Po këthena të yoga, tash në këtë gjendje shumë njerës që janë, do me thonë, e ka pru një mjegë, si kurse anglisht i thonë fog, një pakjartësi në vendimet tona që ka dojme bo matutje. Edhe une gjdo ditë, kur bisedoj me njerës, e sho që shumë i ta po flasin, do me thonë, nuk e kanë atë farë ndjenjën shpirtnore, adina jo, knatësia, u kom e shkum punë, kom e organizu këta, planet e më të tjeshme janë tash të mjegulluara. Qka mundët me bo dikosh, do me thonë, në këtë gjendje? Unë s'po flasë për ekonomi, apo financa, po në këtë qështje, qka mundët me bo për shpirtin e vetë, do me thonë, sa i përket shëndetit, mendor edhe fizik? Gjithë qka ka pak. Filo me mja jep vetit 5 minuta me bo diçka, nuk ki nevoj mi bo 2 orë, pezojmë 1 orë exercise, ose se bën hiq. Ma mirë është me bo 5 minuta diçka fizike, 5 minuta diçka për veti, që veç të shtin me kalu pak kohë me vetë vetën, me pa që shpëndihesh. Do me thonë, me bo për ditë, po. Arjeta, apo ndigjan? Po. Apo mdi? Po, tash po, tash po ndigjome. Edhe një hera mund është me përsërit se nuk u nike, humbi lidhja. Unë vetëm kisha propozu me bo diçka ka pak, për dit ka pak, 5 minuta me dalë me hec, ose mi zgjot durt në qjell, nuk përdi diçka që ka të ndihmon, mu ndihim mirë, mu zgjot, me nëzon hapsin në tonë dhe ku je, 5 minuta mi kalu kohë me vetë vetën, me pytë vetën që shpëndihesh, ku po të dhem, a po të dhem, pse po të dhem, që mundesh me bu mi andrejgj vetit pak, nëse je i lodhën me pushu, do me thonë me ndigu trupin tënd, është shumë me randësi, kur ma me randësi se që tash s'ka qenë. Arjeta, të falenderoj shumë për kohën tëne, për kretë, se knatësi me ndigju për këtë kreativitet, pozitivitet që vjen gjithmonë prezenca jote. Turoj shëndet mirë, turoj shëndetë, edhe shpresoj që të shihemi në studiot e Albio KTV, që të flasim edhe ma është lirë për projektet e tua tarshme, por besoj dhe kena me bo një session aty bashk, e nëse zgjatë ma shumë pandemija, muj me të bashkë kanë gjithë, jo bashkë në ato pozat. Si dihet buqe. Po të më përgja. Në të presim atë ko, kur të dalimi prej kësaj situate të izolimit. Pa tjetër, me shumë dëshirë. Shikos të ndëruar, kjo ishte Arjeta, edhe me cilën u knaqëm të bisedu. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, edhe miru pafshim deri në emisionin e radhës.